sarse e puthi në buzë. Clevio komenton për qafimin e stresit dhe Noizit. Noizit dhe stresi kanë rregulluar raportet e tyre tashe një kohë mbrëmjen e shkuar kur u mbajt koncerti Noizit titulluar Alpha Show. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dy reperët të ndanë një përqafim në sken, pas këti përqafimi nuk ka munguar dhe reagimi Clevios në një prej shfaqeve të ti të drejt për drejta online. Stresi me Noizin, i pash, shqyqyr, unë thash se e puthi në buzë. Mirë që e kish puthur, ishë një puthje sinqert nga në stresit se unë njo. Ishte e puthur me dashuri dhe kjo është shenjë mirë, ka thona i ndër të tjera. Kujtojmë se Clevio tash më vendosi të bëj paqe me rivalin e ti Noizi, me të cilin prej kohësh kishin konflikte virtuale, madje kishin pasur dhe një përplasje fizike. Dërkash me stresin që njëshin dhe si miq prej shumë vitesh, tashmë nuk i kanë raportet e dikurshme.